Adresimin e rregullt para ministrave ka vendosur ta fokusoj tek dëmet që i shkaktuan vërshimet. Për komunat që u prekën më së shumti nga fatkeqësia, kryeministri Albin Kurti premtoi se do të qëndroj afër. Ndihma nga qeveria nuk do të mungoj për asnjë moment. Skënderaj, Mitrovica, Klina, Istogu e Podujeva bashkë do të ngritet. Pas kësaj, shefi i qeverisë do dhe hetim për shkatrimin e mjedisit që ka vështirësuar situatën e fundit. Dëmtimi i brigjeve dhe shtretërve të lumejve nga eksploatimi i egër i zhavorit, hedhja e mbeturinave në lumej, prerja ilegale e pyjeve dhe mungesa e plumbzimit. Megjithatë, në mbledhjen e së mërkurës nuk u mor ndonjë vendim financiar për këto vërshime, por para ndan për punëtorët shëndetësor dhe ata të sektorit publik, që edhe këtë muaj do të marrin shtesa në emër të përballjes me inflacionin. Shtesën prej 50 euro që ka qenë kuadër pakos për përballje me inflacionin për punëtorët e sektorit publik. Po ashtu, ndër të tjera, u miratua edhe projekt ligji për lirinë fetare, ai për verërat dhe dy nisma për marrëveshje ndërkombëtare me qeveritë zvicrane dhe britanike. Faleminderit.